vargjet aritmetike ose si quhen ndryshe progresioni aritmetik. Para së gjithash, rikujtojmë se çfarë është një varg numerik. Vargu numerik është çdo renditje e numrave të zgjedhur njëri pas tjetrit nga ndonjë bashkësi. Për shembull, në vargun në dhomë, 5 është kufisa e parë, 8 kufisa e dytë, 11 e treta dhe kështu me radhë. Në qoftë të se marrim kufizën e dytë, që ishte 8, atëherë themi 5 është kufisa paraardhëse dhe 11 është kufisa pasardhëse. Pra këto janë njohuri të marra në klasat e mëparshme. Thuhet plotëso vargun me dy kufiza te vargu i dhënë. Hapi i parë që duhet të veprojmë është: duhet të gjejmë fillimisht D, ku D-ja është diferenca ndërmjet dy kufizave të një pasjellshme. Atëherë, do të kishim diferenca ndërmjet dy kufizave të para, 5 dhe 8, kemi 8 - 5 3, të tjetra 11 - 8 3, 14 - 11 3. Pra vëmë re se i gjithë vargu ndryshon me diferencën 3. Atëherë, kush do ishin kufizat pasuese? Kufizat pasuese do të ishte 14 + 3 17 dhe 17 + 3 do të ishte kufiza 20. Marrim një shembull tjetër. Plotësoni një vargu me 3 kufiza. Kufiza e parë 10, 6, 2, minus 2. Atëherë, hapi i parë që duhet të ndjekim, më është duhet të gjejmë diferencën ndërmjet dy kufizave, duke u nisur gjithmonë nga kufiza nga e dyta minus të parën. 6 minus 10 minus 4, 2 minus 6 minus 4 dhe minus 2 minus 2 sërish minus 4. Pra, që një varg të jetë aritmetik, diferenca midis çdo dy kufizave të jenë pasnjëshme duhet të jetë konstante. Në qoftë të se nuk është konstante, atëherë nuk kemi të bëjmë me një varg aritmetik, por thjesht kemi të bëjmë me një varg. Kur diferenca midis dy kufizave të një pasnjëshme është pozitive, si në shembullin e parë, atëherë themi se vargu është rritës. Pra, vargu ose progresioni është një ndaj gjop. Në rastin e dytë, pra shembulli i dytë, kur diferenca na doli minus 4, themi se vargu është pritës, sepse shikojmë që kufizat sa po vinë dhe po zvogëlohen. Por në rastin në qoftë se ne në kërkohet kufiza 100 apo kufiza 1 milion, është shumë e vështirë për ne që të rrim të marrim të gjitha kufizat me radhë. Prandaj, ne përdorim formulën për kufizën e n të një vargu aritmetik, e cila është n-ja është e barabartë me a, ku a është kufiza e parë, plus n-ja, n-ja është kufiza e n të cila po kërkojmë kufiza 1 milion apo kufiza 100, minus 1 herë d, ku d-ja është diferenca, thamë ndërmjet dy kufizave të një pasnjëshme. Dhe e kemi shumë të thjesht për të gjetur kufizën e 1000. Atëherë, ishte mësimi i parë vargjet aritmetike. Në fillim e thamë se çfarë është vargu aritmetik, kur vargu është rritës, kur vargu është pritës, thamë kushtin që duhet të plotësojmë pa tjetër, që kemi të bëjmë një varg aritmetik, thamë diferenca duhet të jetë konstante. Gjithashtu kemi kufizën e përgjithshme për vlerën e 1000 apo të 1 milion apo çfarë do lloj vlera që të kemi. Normalisht që do të shikojmë shembullin e parë. Shembulli i parë thotë kufisa e n të një vargu aritmetik është n-ja barazme 55 minus 2n. Shkruaj 5 kufizat e para të vargut. Normalisht do zvoncojmë në fund të n-s, do zvoncojmë 1, 2, 3, 4, 5 dhe më radh. Kujdes, nuk e zvoncojmë vetëm këtu, por e zvoncojmë edhe te pjesa e n-s tjetër. Dhe më pas gjem vlerat. Gjej kufizën e 99 të vargut. Pra, në këtë rast na zgjon që n-ja është 99. Sërish do të zvoncojmë. Do kishim 99 është e barabartë me 55 minus 2 që shumëson 99. Sërish do punim veprimet. Gjej kufizën e parë negative të vargut. Sa dëgjoni fjalën negative, kuptoni që duhet të jetë më e vogël se 0. Atëherë çfarë do të kishim? Do të formonim një ekuacionin. 55 minus 2n më e vogël se 0. Do të gjenim dhe shikojmë që n-ja është 27.5. Pra, n-ën e marrim barazme me 28. Më pas shem u 28-ën duke zvoncuar aty. Në shembullin e dytë, gjej kufizën e n të secilit të varg aritmetik. Thamë që formula për të gjetur kufizën e n është n-ja është e barabartë me a plus n minus 1 herë d. Shpeshherë në shumë raste d-ja nuk dalë dhe para. Pra të kemi 2 herë në minus 1. Atëherë, në vargun e parë e kemi kufizën e parë e kemi 6.
Gjim, hapi partën, gjim diferencën ndërmjet dy kufizave. Do të kishim 20 minus 6, 14, 34 minus 20, 14 dhe kështu me radhë. Pra përcaktojmë që D-ja është 14. Si vënë sa në formulën, unë ishe barabartë me kufizën e parë që është 6, plus D-ja që në doli 14, që shumëzon në minus 1. Kemi shumëzuar 14 me klapën në dhe pasaj me 1-shin, dhe në deri që kufiza e përgjishme, unë nëja shë barabartë me 14 në minus 8. Të jenë të një, bëjmë dhe të vargu tjetër, vetëm se të vargu tjetër, vërrejmë që vargu është zbritës. Vemi të shemulli i tre. Një varg është formuar nga formula, unë në baraz me a në plus b, ku a dhe bëja i janë konstante që duhen gjetur. Jepet, u 3 shë baraz me 5 dhe u 8 baraz me 20. Gjevlerat e konstanteve a dhe b. Duke qenë se nga zhdo, u 3 është barabart me 5. Qëfar të bëjmë? Të bëjmë zvëndësimin. Në vënd të u 3 kemi të barabart 5. Atëherë do të kishe 5 është barabart me aja, thamë që nuk e di. A që shumë zonë 3, që kemi në vënd të nës, plus b. Pra të u 3 është barabart me 5, do kishim 3a plus b barabart me 5. Të jenë të njëtë të bëjmë dhe u 8 barabart me 20. Do të kishim 8a plus b është barabart me 20. Në qoftë të zem, do të bërnim pra kemi një sistem me dy të panjohura. Atëherë do të kishim, mjafton të përdorim një nga mënyrat që do dini për të zgjidhur sistemin, më e thjeshta në rastin ton është të bënim zbritjen apo zbritjen e të parës. Pra, nga e dyta të heqim të parën. Do të kishim b-ja me b do thjeshtohej, 8a minus 3a do ishte 5a dhe 20 minus 5 do ishte 5a barazim me 15, aja e vet do ishte barabart me 3. Pas i gjithë më barës me 3, me fëllëm të zëmëtësojmë të njëra prej ekuacioneve. Do të kishim 3 her 3, 9, plus b barës me 5. Pra 9 plus b barës me 5, bëja vetë është e barabart me minus 4. Pra i gjithë dhe a dhe b, si që e kërkon ushtrimi. Atyre, ju do të punoni me ushtrimet me ratë, për të pasur akoma më të qarë, do të diskutojmë disa ushtrime tipike të këtij mësimi. Për shembull, te ushtrimi i parë, për secilin varg, shkruaj 4 kufizat e para të vargut. Shkruaj vlerën e A-s dhe vlerën e D-s. Atëherë, po marrim në shërtim kërkesën B. Nëse si bëja, veprohet me gjitha të tjerat. Do të kishim U-n-ja është e barabartë me 9 minus U-n. Duhet të gjejmë 4 kufizat e para. I marrim kufizat me radhë dhe do të kishim N-ja barazi me 1, mjafton të zvancojmë në vënd të nës, të zvancojmë njëshin dhe më pas të bëjmë e brimet. Të të gjitha këto, veprojmë njësoj. Pra në vënd të nës, 4, e vendosim të kuna i vetë nëja. Qëpar vëmre? Vëmre që kufisa e parë është kufisa 7. Gjithashtu, shikojmë që vargu është rritës, sepse nga kufisa e parë 7, shikojmë kufisa e 4 është 1. Atëherë, normalisht që dhe diferenca ndërmjet dy kufizave do të jetë negative. Dhe shikojmë që diferenca ndërmjet tyre është minus 2. Vazhdojmë. Tek dyshi, po marrim kërkesën e.